Uh, well Unioni Evropian ka siguruat 37.5 milion euro për avansimin dhe gjengjën sektorin e punësimit, arsimit dhe përfshiri sociale. Njoftojë sot në shkup EU komisari për zhjerim, Johannes Hahn, duke përmëvuar kampanjen Besojmë në Ty, Investojmë në Ty, B.E. për Ty. Kampanje ka të bëjnë me tre sektorat e mbështeturat të finansuar nga IPA programi operativ për resurse njërzore 2007-2013. Në vend, deri tani isha disa herë që të ndihmoj në menagjimin me krizën politike, por momentalisht jam i kënotë që tani mundemi që vëmendjen të largojmë nga kriza politike dhe tja dedikojmë aktiviteteve që kanë të bëjnë me të armën, gradualisht këthehemi në normalitet, Kjo është mirë për vendin, sepse tani mund të fokusohemi në qështjit më të rëndësishme, ndërsa kjo nën në kupton të punohet në shërbim të qytetarëve, të mundsohet të kualifikohen, të punësohen. Tha Han, a i shpreju farenderim të qeveris për bashkëponim në këtë fush, por i fenderoj gjithashtu edhe organizata që qeveritare duke theksua se ata janë të rëndësishme që një shëqëri që të jetë vitale dhe aktive. Han shtoi se me këtë kampanj be faktikisht kishtë regon se ka besim të fuqishëm në të armën e maqeonis dhe me këtë përpo do të ndykmojt njërzve në vend, do të parandalojt edhe i kjetër një vend e qera të unionit.